Hiqni kryqin të paktën. Hiqe kryqin king. Hiqe. Hiqe. Duhet me respektu ti, ose ju femna do kuçka që jeni, që i moni, e moni kryqin midis gjoksit tu e keni të hapun këta deri në fund që dalin kështu gjok, ai kryqi. Hiqe kuç kryqin, hiqe. Hiqe, nuk funksionon gjëra kështu. Nuk funksionon gjëra, nuk është modë ajo, nuk është modë kjo që po bani ju, nuk është modë, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Shkurt e shqip. Ju patriotët e mi katolik që jeni, përpara si me dal edhe me sha fenë tjetrit, i herë duhet me mësu vetë se ai kryqi këtu nuk duhet me qenë vetëm simbol për me e majt n'qafë këtë, se gjithë me i tregu njerëzve se tatuazha, se ti ke tatuazha tash ti je ti je katolik tani me ba namin. Kupton? Jeni totalisht, totalisht këtë kundra mësimit të Jezusit që thotë. Unë s'po bëj si jam më i mirë si unë jam mëkatari më i parë juaj. Ama sikur bani ju, që e merrni e shani tjetrin, edhe rrit e sha me një gjuhë bajate që përdorin në rrjetet sociale, duke nxjerrë një fytyrë që Jezusi nuk e mëson, vjeni tani këtu edhe i bani moral. Bani moral se kujtoni ju se Jezusit, Jezusi i intereson ty me qenë katolik, ose me qenë ortodoks, ose me qenë protestant. Këtu është, këta keni kuptu ju se këta ju ju pjerdhin mendjen shejtani dreqi mallkum. Kupton? Nuk funksionon kështu. Ju duhet të marrë fytyrë me fytyrë me Jezusin dhe kur vjeni fytyrë me fytyrë me mësimet e Jezusit, jeni totalisht do kuptoni se jeni gabim. Kupton? Që më kap shumë këto kryqin kështu, ai kryqin kështu, llafet më të pisa duke nxjerr nga goja. Kryqin atje në TikTok e më gjana më sene duke bën namin e më qaf e duke sha me rap. Hiqe kryqin, hiqe kryqin, po s'më ofendon mu, po më ofendon. Ti po më ofendon mu. Ti po më ofendon. Dhe nuk funksionon këtë lloj mënyre. Nuk po ju bëj unë të më shejtorin. Unë jam më mëkator si ju. Po bash kjo gjë që të bëj ju, bash kjo shkon totalisht. Të hiqni hiqni kryqin të paktën. Hiqe kryqin king. Hiqe. Hiqe. Duhet me respektu ti, ose ju femna do kuçka që jeni, që i moni, e moni kryqin midis gjoksit tu e keni të hapun këta deri në fund që dalin kështu edhe ai kryqi. Hiqe kuç kryqin, hiqe. Hiqe, nuk funksionon gjëra kështu. Nuk funksionon gjëra, nuk është modë ajo, nuk është modë kjo që po bani ju, nuk është modë, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Shkurt e shqip. Nuk unë jam më mëkatori si ju, unë më unë unë e meritoj ferrin i pari jush. Dan, po nuk funksionon kështu, boll bot shejtorit tu, edhe bot gjë, shko hapni Biblën edhe studioni edhe kuptoni se çfarë është ky Jezusi, kush është ky, çfarë është ky, çfarë është ky. Jo thjesht çka ka lexu prifti për ju. Ça jeni njerëz kështu të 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 të, të çorientum nga jeta dhe bani të krishterin do dhe mburreni, mburreni si gjasë jeni të katolik. Që ça është kjo mburre? Kush tha është duhet mu mburr? Kush tha është duhet mu mburr këto sane? Njeriu mund të mburret me marrëdhënien që ka me Jezusin, aty po. Aty është konfident. Kur Jezusin e vend përpara gjithçkaje, përpara familjes, para meje, para meje kur vjen. Numër 1, prioritet. Këtu ndryshon. Edhe ju duke bo ju duke bo tani këtu që është bani. S'po s'po ju gjykoj se nuk kam nuk jam unë kërkushi mi gjyku këtë temë, se këtë temë është shumë delikate. Po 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 ngrej po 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 sjell në po një problem që na kena. Ki po sjell në një, një problem që na si të krishterë kena. Don këta po e sjellën si publiku, tani gjykoni vetë ju ç'a bani. I hidhni llafet e mia në kosh. S'po ju bëj unë këtu shejtorin se jam më mëkator se ju vetë. Kupton? Po po e nxjerr si problem. Kupton? Keni kujdes ç'a bani.